Mirëmëngjes, ju përshëndesim drejt për së drejti nga këndi yni gatimit. Ju përshëndesim të dashur Anvisa dhe ju ftojmë këtu te këndi yoni gatimit për të parë se çfarë do të përcjellim për juve sot, siç e shikoni tryeza jonë. Sot kemi komplet punëtat ndryshe. Gatimi jemi në traditë sot. Do të kënaqeni ju me ne dhe ne me produktet që na ka sjell kompania ose si më thonë lingjeria. Është tashmë më së njohur në çdo market të lagjes me produktet tradicionale. Dihet që kuzhina jonë tradicionale është një kuzhinë me mjaft recetat fantastike të shishme edhe që i rezistojnë çdo kohë. Të tilla janë edhe rosnicat lingjeria, për cilat kujdeset vet pronari i punishtes lingjeria, zoti Kiçono, të cilin e përshëndesim nga ekrani. E përshëndesim dhe e falenderojmë që ai sot është në tryezat tona, do me thënë, ai prodhimet e tia janë këtu dhe faktikisht do më nderojnë mua dhe teleshikuset që sot në shikojnë do kënaqen me këto gatime që ne do të përcjellim, janë gatime tradicionale dhe kur kemi traditë, kemi shije dhe pak përbërës, atë si themi gjithmonë, shikojmë si çfarë bëhet, një recetë shumë e shishme që do të bëhet me mish qëngji, domate të freskët ose mund të përdorin akoma edhe një lugë salcë të cilën e keni të holluar në ujë, do të kemi një lugë gjalp, një lugë vaj, një qep të plotë të grirë holl, krip dhe piper. Pra këto janë përbërësit për përgatitur këtë recetë. Por duhet të dini një gjë që të shijen e këtij gatimi do ta bëj kjo paketë këtu. Paketa me rosnica lingjerie. Frime brumi të thata dhe të prodhuara nga miell dhe vez. Kaq pak i duhet duhesh Anvisave shqiptare për të prodhuar këtë produkt i cili ka rezistuar kohës, sigurisht për zonën e Myzeqes që është tipike karakteristike, por jo vetëm, të gjitha trevat tashmë. Po, pjesa e jugut faktikisht e përdor. E përdorni nëna tona nikoqire dhe gjyshe tona për të nderuar, domethënë mikët e tyre që i bëni në moment, sepse kjo është ndryshimi, janë makarona. Makarona dore faktikisht të cilat bëhen në moment. Dhe ky është ndryshimi nga makaronat e tjera që janë në treg, sepse këto bëhen me dorë dhe jo me makineri. Ky është ndryshimi i madh. Dhe tjetra, veza me proteina dhe me vitamina, omega 3. Kështu që ky është, s'kemi nevojë të shtojmë vaj dhe yndyrë, kemi mishin e qëngjit, kemi edhe këtë omega 3 që marim te nga puna e vezve të rosnicave, një lugë vaj, një lugë gjalp, jemi në rregull. Qartë. Unë jam kujdesur më përpara dhe kam bërë gati një pjesë, domethënë e kam gati këtu, sepse përpunohet fillimisht, fillohet me mishin e qëngjit, me qepën, me salcën, kripën dhe piperin dhe ujin dhe lëm të zihej, do që të zihej në një temperaturë mesatare në të ulët, për rreth avash avash në një orë që të ngele, domethënë ai mishi me lëngjet e veta dhe i shishëm. Do t'rregoj mënyrën se si do të përgatitet, por fillimisht do të fillojmë me këtë për ta vendosur në furrë. E hapim Niki. Do ta bëjmë në këtë tavën tradicionale. Është kujdesur punishtja që prapa çdo paketimi të rosnicave dhe jo vetëm dhe trana, se kemi plot receta tradicionale, keni edhe disa receta. Ja ku keni nëse ju nuk ju vjen për momentin frymëzimi. Dhe paketimi është i tillë që ta bëj produktin mjaft cilësor, të paketuar mirë, sepse sigurisht që duan një vend të thatë, apo jo, ruajtja e tyre për të ruajtur shijen edhe atë aromën e mirë të traditës që vjen nga konsumimi i rosnicave që janë shumë të shëndetshme. Ndërkohë, jo vetëm që janë të shëndetshme, por na ofrojnë një vakt shumë delikat, shumë të lehtë. Ne mund ta kombinojmë me mish pule, kemi sjellër pas shiko, në ka mënyra të ndryshme me mish pule, mund ta përgatisim supë me perime tani në sezon të verës, mund ta bëjmë thjesht edhe një lloj pilafi për shoqëruar një mish ose akoma edhe peshk. Mund të shoqërojmë, domethënë kur e bëjmë në trajt pilafi. Ne në raport edhe nga tradita mund të moderojmë recetat, të sillim edhe pak më moderne. Patjetër. Atëherë, do të hedhim këtë një lugë gjallë për këtu, do të shtoj këtu edhe pakës krip dhe do t'i vendosim në furrë. Marrin një ngjyrë të lëshojnë atë aromën e mirë. Për të marrë aromën dhe shijen e gjarpit dhe këto të na piqen pak i të në momentin në pjesë të vogla apo vetëm. Do të shkrij Niki edhe do të përzihet ajo, por kështu që mos u shqetëso për atë punë. Ndërkohë Niki po e vendos atë në furrë. Këtë unë e kam bërë gati sepse duhet që më mbrapa sa të na bëjnë gati rosnicat për një 5 minuta, ndoshta edhe më shumë. Do të shtojmë pastaj këtë mishin që ne kemi përgatitur këtu me lëng dhe unë do të filloj për të treguar se si do të fillojmë për të përgatitur këtë mishin me lëng. Fillimisht në tenxhere do të hedhim pak
vaj, pra tham një lugë vaj, nuk ka nevoj për më tepër. Se dhe vetë mishi që një gjithë ka pak të ndyrë, që do të kujdesemi pak për më tepër. Merë pak temperaturë dhe me njëherë hedhim racionet e mishit. Faktikisht për punën e kripës, unë nuk hedhë kur vendosë mishin me njëherë kripë, e lë mishin fillimisht që të më bëj një kavërdisje të lekë nga të dy anët, do të shtoj qepën dhe atje do të filloj që të shtoj edhe kripën, por edhe në atë moment nuk e hedhë kripën me njëherë, e hedhë në mënyrë graduale. Asë e është që mishit të mos forcohet, mos qëndroj fort. E hedhim tani, me qënëse kemi pak, por kur kemi shumë, duhet të dhe mishin të hedhim, të ngrohet, të marri temperaturë të nxerja dhe të hedhim racionit e mishin një nga një që mos të na ullë temperaturën në momenti që neve hedhim dhe mos se nëse hedhim gjithë, në gjithë. Tani jemi gati, po presim. Dikush i thotë rosnica, dikush i thotë thrime, thrime brumi, kështu që dhe emrat janë kështu si pas zonave. Një zeqeja faktikisht i thonë dhe rosnica, po i thonë edhe thrime. Rosnica mos e ka lungëria faktikisht. Janë si thrime. Thrime është ideja. Me mirë dhe me vesë përgatitë, mund përgatitën dhe vetë në shtëpi, por kur na vjen këtë produkt në i gatshëm, pse të mundohemi se jo gjejmë apo jo mënyrën e dur dhe kohën për t'i përgatitur. Janë dhe si ajo zajrea e dimrit, që do t'a kemi gjithmonë në dollap. Tani, u përgatit mishin, ndërko të gane i tjetër të regon që është duke zirë, apo jo, në momentin që rosnica do të piqem pak, ne do t'i shtojmë mjohën bashkë me mishin. Po, pa tjetër, besoj në momentin që do të rikthehemi, do t'hedhim pjesën e mishi që neve kemi pregatitur, do me thënë mishin me lëngë, dhe do t'i vendosim në furë të qëndrojnë duan 35-20 minuta, ndoshta deri në 50 minuta për të përgati, varet dhe kjo nga temperatura e sobës. Ne do të kemi një të rjes plot sot me traditën shqiptare të përgatitjes, jo vetëm të rosnicave, por të këtyre zajreve, si që është trahanaja, punishtja thjellë sigurisht e trana në ëmbël, si që e shikni në paketimin tjetër, trana e ëmbël, që kryesisht e përdorë zona e juglindjes, edhe kombinohet shumë mirë me qumësht, edhe me pak gjallë. Pra, e zjejmë ujin, shtojmë për trana në ëmbël të zjej, shtojmë pak qumësht, pak gjallë, dhe është një mëngjes shumë i shëndetshëm për fëmijët dhe për të gjithë familjen. Sigurisht edhe tranaja e thartë për cilën kush nuk ka folur. Quhet e thartë sepse bëhet nga fermentimi, ose përgatitet me kohë. Kemi trana të thartë dhe trana të ëmbël. Janë dy lloj tranaje, kështu që tranaja është një ushqim shumë i shëndetshëm dhe shumë i domosdoshëm për fëmijët. Madje përfshirë edhe në kopshtet, aq bujë ka bërë, le të themi, përdorimin e saj. Sepse është ushqim i shëndetshëm, Niki. Prandaj, dhe tjetra dua të them, nuk e di nëse si jemi me kohën, dua të them dhe një recetë tjetër për rosnicat që mund t'i përgatisin ambis edhe me qumësht. Në dikur, kujtoj që nëna ime na e pregatiste me qumësht dhe ne kalum një vaktin e drekës. Mosu digjet mishin. Jo, mishin është në regu. Duke hitrazuar, duke shtoj edhe... është si ajo pjesa e zirjes, si ajo gërritet e zirjes makaronave me qumësht, apo jo? Po, zirjes, por kjo ndryshon sepse ka në brëndësi edhe vezën. Janë rosnicat pregatitën vetëm me vezë dhe kur bëhen me vezë janë akoma edhe më të shëndeshme, edhe më të plota. Nuk janë thjesht një makaron me miell. Kjo është edhe ndryshimi. Atëherë, recetën e morëm, po e përgatisim e kemi diku nga mesi i realizimit të saj, le të bëjmë një shkëputje, të presim pak edhe mishin të kaurdiset, por edhe minutat janë të domosdoshme për rosnicat. Ishtuam edhe qepën, kripë edhe piper, dhe më mbrapa salcën. Rikthehemi pas pak. Nuk priste puna, kështu që ne nëzorëm rosnicat nga fura, sepse ato morën kohën e mjaftueshme për të pjekur. Dhe duam t'i bëjmë në këtë, do me thënë ti, si tu ashtë t'i kavërdisim në furë. Nuk kavërdisim, por piqen, për të marrë një tjetër aromë edhe shie. Dhe ndërkohë, Niki, tjetëra është, sepse këto, kër i vendosim në furë dhe marrin këtë në gjyrë, kanë tjetër shie, kanë shie në pjekjes, dhe në shkriftërojnë, nuk në qullosin në momentin që neve illëm. E konsumimit apo të zjerjes me mishin dhe lëngun. Vendosim edhe këto racionet, edhe pasaj shtojmë edhe lëngun tjetër. Pra e kemi dhënë mishit një zjerje, 4 racione mish qingji, 500 gram rosnica lungëria, një qep, 2 domate, ose gjysëm lugë gjelle salcë, një lugë gjelle gjalp, një lugë gjelle vajulliri, kripë, piper të zi. Fillimisht, poqëm rosnicat në furë me pak gjalp. I dham atyre një ngjyrë kështu si kafe. Dhe më pas,
U morëm me mishin, avardisëm fillimisht qepën, hodhëm domatet ose salcën. Shtuam ndërko krip piper të zi. I lam të zi e mishin në temperaturë mesatare dhe e hodhëm mbi rosnicat. Dhe raporti i hedhjes së lëngut të mishit, sepse kemi vendosur mishin që të na zihet dhe ndoshta nuk i kanë lëngjet e duhura. Do të kemi edhe lëng mishin në një tenxhere tjetër. Raporti është 1:3. Pra do të kemi, nëse do të kemi me filxhan, një filxhan rosnica, do të kemi 3 filxhan lëng mishi ose dhe nga lëngu që neve pregatisim. Po. Dhe e vendosim. Shtojmë në pjesën tjetër që të zihet dhe mishi dhe vazhdimi i rosnicave që ato të qëndrojnë. Tani kemi gati për ta vendosur në fund. Vesh se ta vendosim edhe këtu në qendër. Sepse tani që do vendosen në fund, do mbajnë edhe racionet e mishit pozicionin e duhur. Një recetë e tillë e traditës tonë, sigurisht që është një vakt dreke i plot, i shëndetshëm, i shishëm, shoqëruar me një sallatë të stinës dhe asnjë gjë tjetër. Unë po e vendos ndërkohë, të vazhdoj procesi. Ta kam bërë gati furrën për ta vendosur. Dhe ne tregojmë akoma edhe pak mënyrën se si kemi arritur deri këtu. Ne nuk kemi fare kohë për ta treguar procesin, por megjithatë unë e përmenda nëse e kishe mendjen Katerina që ne në rregull është mishin, qepën, tani edhe salcën. Ose dy domate ose një lugë gjelle. Salcë që e kemi tretur në ujë. Pikërisht. E hedhim që të marrë, domethënë, të kavërdiset salca dhe më mbrapa shtojmë këtu edhe lëngun e mishit. Po. Dhe e lëmë që të zihej. Sigurisht që kemi rregulluar edhe me krip edhe me piper. Dhe procesi vazhdon me temperaturë mesatare, sigurisht që të mos lëmë edhe këtë neve që të qëndroj këtu. Rikthimi pas hapësirës së radhës, shkëputjes, do të na çojë te një tjetër recet, po nga tradita shqiptare, nga punishtja lungjëria. Ja ku takohemi sërish me vilën ton, me këndin ton të gatimit, jemi në tryezën e traditës shqiptare, traditës së vërtet shqiptare, me punishtën lungjëria, me produktet e rosnicave që bëri Katerina, me mishqingji në tavë, me tranan që do ta përgatisim tani, apo jo? Tani, Niki, nuk do të bëjmë trana. Tani do të bëjmë surprizën në fund. Do të bëjmë në fund, tani sepse atë trana do të dedikojmë dikujt, që ai i shpjegoj aq mirë atë tranan, sepse është i zonës së tyre. Kështu që elën pak më vonë, ti lëmë ambisat të na presin për të rregull. Ne fillojmë tani dhe përgatisim një supë, meqense jemi në sezon të verës, bëjmë një supë me perime të lehtë për sezon të verës me rosnica, që un kam përzgjedhur kungull, karot, në një spec mund të zgjini jeshile të kuqe, çfarë mund të gjani juve. Qep të njom, kam një kokë qepe të njom, që kam hedhur dhe pak ajo pjesa jeshilloqe. Gjithashtu, kam majdanoz, një lugë gjartë, një lugë vaj ulliri, edhe do të kemi këtu edhe lëng limoni. Pa. Sigurisht kripa dhe piperi nuk mungon. Nëse doni, mund përdorni lëng mishi, nëse doni, mund përdorni lëng perimesh, por jo vetëm edhe me ujë. Pa. Sepse do të kemi rosnica, pasaj një filxhan rosnica, për të lidhur këtë supën dhe për të marrë një ekstra shije. Dhe të bëhet një supë e plot, jo thjesht si supë, por edhe si një gjell për të kaluar vaktin e drekës. Ndërkohë, më ta bëjmë me lëng apo me ujë? Do t'i lëmë gjithë shijen që ka rosnica. Pra, supë me rosnica. Rosnica e perimit. Ne fillimisht do të hedhim gjalpin, do të hedhim dhe një lugë vaj. Nuk përdorim shumë yndyr, nuk ka nevojë që ta rëndojmë supën, sepse mund ta kemi edhe si pjatë të parë që s'ka nevojë që të ketë shumë yndyr. Hedhim edhe një lugë vaj. Dhe kombinimi të dyjave me të vërtetë që i bën shumë të mira gatimet. Pak gjalp edhe pak vaj, ulliri. Dhe të shtojmë dhe këtë qepën e njom, sepse i kemi të gjitha të njoma, do me thëmë të freskëta, që nuk duan shumë kohë për të bërë gati, thjesht një situash zbutje të lehtë të perimeve, dhe më mbrapa do shtojmë edhe lëngun e ngrohtë që kam këtu. Perimet me radhë, nuk ka nevojë, i hedhim të gjitha, i hedhim të gjitha një erësh. Pakës krip tani edhe piper, urdhronik. Pra, po, zbutim perimet, po.
pra një kavërdisje të lehtë për të aromatizuar dhe për të mbaruar sa do pak, po. Me gjalpin edhe me vajin. Atë pakon që ishte 500 gram që e përdorim për... Do të hapim një tjetër ma bëj gati nike, ja, sepse nuk do shumë poj që të bëhet gati kjo, thjesht tash një kavërdisje të lehtë dhe me njerë këtu shtojmë edhe tash ujë, lëngëmishi, lëngëpule, perimesh, çfarë juve ju pëlqen më shumë. Hedhim edhe ujë. Ne do të hedhim vetëm të marrim një vanë. Dhe më mbrapa këtu do të shtojmë edhe rosnicat. I shtojmë me njëherë, sepse edhe perimet. Ti shtosh me sy apo duhet i masim në një botë? Do t'i shtojmë me sy, unë do i hedhë me sy. Dromka, sërime ose rosnica, tre emrat e këti produkti tradite shqiptare. Në për treva të ndryshme, ka emërtim të ndryshëm. Që do të thotë, është se puna nene gjikut. Nene gjiku është e njëjta gjë, dhjozën, nene gjik dhe mëndërës. Kështu që edhe këto, edhe si pas trevave, kam dhe emërtimin... Dromka, sërime edhe rosnica. Dromka besoj korqa. Ne, në fakt, edhe frime edhe dromka, të dyja janë... Keni, po, si. Më duket, do me thënë, kjo fjallë t'ingëllon më shumë prej koqës. Po, dromka. Nga që ka këtë kënë dhe për këdhe line... Prandaj, e të... se koqa i për këdhe fjallët. Po. Shui që roshnica duhet i ketë lungëria, roshnica, dhe rosnica duhet i ketë mjëzeqeja. Pra, edhe, mendoj se edhe një gërmë bën diferencën. Po, po është e njëta gjë. Atere po i hedhë, unë do të hedhë dy. Një dorë me rosnica. Për masën që neve kemi, mund t'i vendosim aty t'i shikojnë në avisën. I bëj një situash për zjerë, jo ka vërdisje. Do t'i lësh të zjejnë, pra. Dhe do t'i lësh të zjejnë në një temperaturë mesatare. Sa të nga bëjnë gati. Në fund fare, do të shtoj pak majdanoz tek supa brënda dhe pak majdanoz tjetër do t'a kemë për t'a serviru bashkë me limon. Me limonit. Dakor, i lëm të zinj, vim kapakun dhe ndërkohë merremi me recetën tjetër. Shkë kapak apo është tjetër? Mund ta vendosësh niki se s'na duhet kapakuneve. Kështu që unë le të zij supa. Vazhdoj procesi i zjerjes, ndërkohë do bëj një përmbledhje të përbërësve të supës me rosnica. 300 gram rosnica, një ose dy karrota të prera në kubik të vegjël, një me dy speca, po ashtu të prera në kubik. Një qep të thatë, një thelpi hudhër, një domate ose gjysëm filxhani pure domateje, një lugjele gjalp, një lugjele vajulliri, një limon, një litër e gjysëm lëngmishi ose lëngperimesh ose vetëm ujë dhe krip piper të zi. Këto janë përbërësit e supës me rosnica, dromka apo thrime. Quajeni si të doni. Purisht e lungjëria e disponon me të treja emrat. Ka i njëti produkt me treja emrat. Po. Tani do të alëm supën të zi, të kalojmë tek... Supa do të bëhet gati, ndërkohë edhe tavën e kemi në furë dhe... Mos, Katerina, du të asilin... Unë pas temperaturën, Niki, jo lere të kjetësojt, më mirë fike dhe lere brënda të kjetësojt, është gjëja me mirë që kemi vendosu në rosnicat në fillim fare me atë lugën gjalpë, sepse edhe sa do që të qëndroj, ajo përsëri do të ngelet e shkrifët. Gjithmonë vendosin edhe sigurisht që do të ketë një tjetër shije. Janë si ato makaronat nëse të kujtojt, Niki, makaronat e ushtris që i ka vërdisnin dhe i bënin kuqerem. Dhe kishin tjetër shije ato me atë shijen që i bënin makaronat të zjera. Po, po, sigurisht. Ndërko, ullim pak temperaturën se po merë shumë... Ju do e lëvizim të do të avun shtu temperaturën. Dhe nga që të nxere tona janë të nxere që zduan shumë temperaturë të lartë. E një sekundë. Pashdojmë me recetën tjetër, që t'i vëmë për para punë. Recetën tjetër dhe të fundit, që këtë na e ka sugjeruar drejtori, më fali, doktori. Që që thashtë drejtori? Drejtori, kërkojnë bjesë, drejtori, doktori. Në rolin e vetë është një drejtor, sepse në ka dhe dhe këshila shumë të mira për... Dhe shumë të vlefshme, madje. Gjatë periudhës së pandemis, një nga emrat më të njohur personalitet në fushën e mjekësisë, doktor Tritan Kalo. Kalo, që ne përshëndesim dhe falenderojmë edhe për recetën që ai përmendi dhe ju do ta dëgjoni edhe gjatë ati insertit që është pregatitur, por duhet të them këtë që në momentin që neve na i sugjeron doktori dhe thotë që është një ushqim i shëndetshëm për fëmijë dhe për të gjitha moshat, do të thotë që vërtet
është një ushqim i shëndetshëm dhe duhet konsumuar. Kështu që edhe unë ma shkas nga kjo gjë dhe filloj tani për të përgatitur një recetë. Madje doktorin tha që doja që ta theksonim dhe ta zbulonim në fund, po Katrina nga ai emocioni, nga ato çka dëgjoi nga doktorin, më e tha që në fillim, por është një mungesë i jo shumë i zakonshëm për stafin tonë edhe për vetë doktorin, kështu që me masa të rrepta sigurie kemi siguruar dhe këtë pjesë, por në përfundim të recetës tonë do ta lëm shikuesin që ta shijojë edhe ai këtë mëngjes. Tani, sipas këshillave që Katerina mori nga doktori, do të tregojmë një recetë mbar shqiptare, që do të thotë. Dikur, do me thënë, ju dikur, në shumë vite më parë, neve këtë e pregatisnim me, janë në zonat të ndryshme dhe puna e mishit të derit që është në pjesë të vogla, i quani cigari dhe në disa vënde, ju një kisi, thonë e nga Korça? Cicirifka. Cicirifka, shumë mirë. Përsërime, përsërime e më këtë dhe një a për ta përkëdhelur fjallën. Pra ndër të është që Korça i ka të përkëdhelur a i gjërat fjallët e veta që përdor. Gjithashtu edhe me një salam të tymosur, për t'i dhënë një tjetër aromë dhe shi, edhe për t'a bërë akoma edhe më të plotë gatimin dhe recetën, për t'kaluar vaktin e mëngjezit, sepse mendonim dikur që thoshim shqeto trana, verse me bukë, me vaj, nuk në mbante. Sa dilin nga shtëpia nuk të mbante. Por ama, duke shtuar edhe këto të sërinkat, si? Thuaj i dhjam ka ti. Që thotë? Të këshvika të dhe doktori. Dhjam ka. Dhjam zat. Dhjam zat. Edhe këmë marim protein, marim, si të ashtë, proteinën e mishit, edhe këtu të salami përsëri kemi edhe protein, edhe vlerat të tjera ushqimore, për vetë faktit që kanë edhe baharnat në brëndësi. Kështu që bëhet më e plotë si recetë dhe është... Por ajo që ka e bërë në këtë recetë më të veçantë është pikërisht tranaja e traditës e punishtes lungëria, që të thotë, jo si gjithmonë, si që kemi përgatitur, se ka disa që edhe e ka vërdisi me pak gjalpë tranan për ta bërë atë pak më krokante dhe pas e për t'i shtuar ujin, por sot do t'a vendosim në ujë të ftohtë fillimisht, si që thotë edhe doktori, në mënyrë që të homogenizohet ky produkt dhe më pas e vendosim në tenxhere. Por, temperatur të ujët. Edhe një loj tjetër mënyre, që mund të vendosim ujë të valoj, dhe e shtojmë duke e përzier. Që të mos bëhet kokriza. Mos bëhet kokriza. Edhe ashtu, është përsëri gjë e mirë. Ndërko, unë kam vërë këto dhjam ka të tu për të bërë gati. Për të lëshuar yndyrën. Yndyrën. Dhe do t'i hedh pakës kripje të na zbuten dhe të na shijohen. Dhe duam një tigan që nuk ngjit dhe nuk duan vaj fillimisht. Dhe këtu tani kam ujin e kam të vakët të ftohtë. Trana, këtë do marim tani, do marim këtë. Që kam hapur unë, e kam bërgati. Jo, jo, e kam hapur, e kam bërgati. Kështu që do filloj të shtoj. Me këtë shkajgjë. Të shkajgjë, të shkajgjë, të shkajgjë, të shkajgjë. Mos jetë shumë i ngrohtë që të mos filloj të kokrizohet tranaja. Jo, jo, nuk do kokrizohet. Duke e trazuar vazhdimisht, nëse ne e trazojmë vazhdimisht, ajo nuk kokrizohet. Është mjaftushëm. Sepse unë e shof me sy, aqë sa duhet. Dhe e përzjem, kjo është e trana sekreti, që në momentin që ne e hedhim, derisa jo të filloj që të bëhet një trajtë kremoze, duhet që ta përzjem, pra të qëndrojmë mbi kokë. Është recet e thjesht, e shpejt, e shishme, e shëndechme dhe ekonomike. Kështu që po vazhdoj këtë pjesën e përzjeris, lutem niki kemi një lukë druri tjetër ati ne që të bëjmë përzjerin e këtyre dhjamkave, dhe mos të duhet se nga këto rakse se kësaj, do me thënë, në momentin që neve e përzjem, do t'i shtojmë edhe pakës krip dhe dërkohë tjetra. Tani, të dyja do putemi në guzhinë, se s'kemi qëfar të bëjmë, duhet t'i japim. Po, i përzjem ato. Tu kemi neve dhe këtë salamin e tymosur, që mund t'a bëni edhe me këtë salam të tymosur. Një tjetër shije kjo, një tjetër shije pjesa e dhjamkave. Vazhdojmë që ta përzjem. Deri sa të zbutet të rësisht. Faktikisht. Dhe sekreti pra, që ndronë tek pikërisht tek trazimi. Që mosë në bëhet kokriza. Tani ajo është shumë mirë, dhe më të nuk ka bërë asë një, dhe më të në kokriz. Sa të filloj të zjejnë, do të bëhet një trajtë kremoze.
Më mbrapa tani këtu do të jetë puna e kripës dhe në fund fare kur do të jetë bërë gati kremi do të shtojmë brenda këto dhjamkat, të cilat këtu do të shtojmë edhe pak vaj dhe tjetra që i bën shumë të shishme dhe i bën të mirë mund të përdorni spec djegës, që unë për momentin kam këto farat e speci djegës, mund të përdorni edhe ndonjë spec të kuq për t'i dhënë një tjetër shije. Po. Por ne do të përdorim këto farat e specit. Po. I hedhim disa aty që t'i japin atë shijë pikante. Ndërkohë që na ka dhënë aromën e mirë dhe Dua të them dhe të shtoj këtu që sepse diskutojmë dhe themi ndonjëherë që kanë yndyrë dhe themi që yndyra nuk na bën mirë. Faktikisht në kohë të dimrit që konsumohet zakonisht tranaja, e kemi të nevojshme edhe yndyrën sepse trupi do yndyr, domethënë do rezistencë. Tranan edhe tani mund ta konsumojmë apo jo? Patjetër, patjetër. Mund ta përdorim tranan. Edhe për mëngjes në mënyrën tradicionale thjesht duke shtuar ujë. Akoma edhe me qumësht mund ta zihem që t'ua japim fëmijëve sepse bëhet një ushqim i shëndetshëm për fëmijët. Dhe doja të thosha dhe për punën e këtyre të yndyrnave. Yndyrnat faktikisht nuk është sepse thonë që duhet hedhim pak yndyrë. Duhet hedhim pak yndyrë varet nga njerëzit. Ata që janë në zyrë dhe nuk kanë, si thua, aktivitet fizik, sigurisht që ata kanë nevojë për pak yndyrna, por ata që punojnë dhe e djegin këtë kalori që marrin, e kanë të nevojshme një lugë për në çdo lloj gatimi. Një lugë për person. Gatimet tona. Kështu që nuk mund të themi një ose dy lugë për të përgatitur recetën. Shof që i ke gati, ndërkohë do të fillim me tavën. Atë mund ta heqim rrosnicat liki të ulet temperatura e ta kemi gati për të ftohur. Edhe këto na janë bërë gati. Ndërkohë lutem kemi edhe një fetës bukë atje ta bëjmë tamam tradicionale, po i shmang këto këtu se këto po bëhen gati. Madje këtu mund të shtojmë akoma edhe djath të bardhë. Në fund fare, mund të shtoni edhe djath, një protein nga djathi, për ta bërë akoma edhe më të plotë. Kjo varet. Opa. E rëndësishme është mënyra, domethënë, e kombinimit të produkteve dhe që të lidhen si shije. Kjo është e rëndësishme. Pastaj juve sipas dëshirës mund t'i bëni, mund të shtoni ose mund të paksoni nga këto përbërës që neve tham. Ndërkohë të sjell pak tavën se e lam edhe supa jon po na bëhet gati. Jemi drejt përfundimit dhe është tryeza që preferojmë më shumë, momenti në fakt i tryezës që preferojmë më shumë, ai i servirjes së recetave aq më tepër kur ato arrin në përfundimin e tyre, siç është tava me mish qingji dhe me rrosnica. Shifeni se sa dhe çfarë me mish që vjen, po edhe kështu ka sy kur e servirim. Ne do ta servirim që të shikojnë dhe shkrifërimin e rrosnicave. Po, edhe duket që edhe mishi është Është zirë dhe është bërë tamam ashtu si që duhet. Të tani pak do në avonoj në kjo pjesa e tranas, këtu kemi nevojë do me thënë që ta përzihim. Deri sa të zihim, ndërkohë nëse ne kemi pak nevojë që të presim tranan, duke e të razuar pak dhe duke mos kukrizuar. Nëse kemi mundësi, bëjmë një shkëputje dhe rikëthejemi në momentin që ti kemi gati. Pa. Jemi drejt përfundimit të recetave tona të traditës. Kemi përgatitur dhe një pobëj një përmbledhje derisa të vazhdohet puna me recetën e fundit. Kemi përgatitur tavën me rrosnica me mish qingji, kemi përgatitur supën me rrosnica dhe me perime, të cilat janë të përfunduara dhe janë marrë kohën e tyre të mjaftueshme. Kjo është supa, kjo është rrosnicat me mishin e qingjit të përfunduara. Ndërkohë, tranaja. Atyre, ne dhe jemi këtu të pjesë e tranas. Të tranaja ne do shtojmë bukën këtu të pakën që kemi të prerë në kubik të vejgjën. Edhe, ma di, i kam dhënë e pak thekur bukën. E kam të ngrohur pak dhe kam prerë në pjesë të vogla. Hedhim bukën që të nazbutet pak. Dhe më mbrapa këtu, tek pjesa e dhjamkave, kam shtua këtu edhe domate. Dhe ndo një spec mund të grini në kubik të vejgjën për të marrë një tjetër aromë dhe shije. Madje unë do të shtoj edhe pak piper nga spec djegës, edhe ky i jep shumë shije. Mund të shtoni më pikant dhe sigurisht përveç se pikant merr dhe vlera ushqimore. Mua ajo më djegat e dhjamin që mund të marrim. Mua kjo më intereson iki më shumë për vlerat ushqimore që përmban piperi djegës. I hedh edhe pakës djath që ta sjell në traditë. Edhe
Dhe tani e kemi gati. E kemi gati, do të hedhim tranan në një pjatë. Dhe do t'i hedhim edhe pjesën mund të masilloshin i sipër që u përgatitën. Ndërkohë do t'i sugjerojmë këto receta për të gjitha familjet të cilat respektojnë traditën e risjellin atë në familjet e tyre dhe mbi të gjitha e vlerësojnë ushqimin e shëndetshëm dhe aq më tepër kur bëhet fjalë për produktet artizanale. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Kjo është një mënyrë e servirjes së tranas. Pafund janë recetat që mund sillen me këtë produkt, por një edhe pakës nga kjo yndyrë, disa yndyrës dhe kemi gati. Nuk ka nevojë që të shtojmë asnjë gjë tjetër. Është mjaftueshëm, gati. Dhe me e vendosim aty që ta kemi përballë. Okej. Okay. Ja, kjo është tryeza. Kemi përfunduar. Ja ku është dhe receta në ekran, trana, buk, domate, spec, sugjuk ose cingaride, vajulliri, djath të bardh, kripi, perikuq, trana tradicionale, si që ndoqët nga përgatitja, sigurisht që do të keni mundësin të ndishtni edhe në YouTube, në News 24, Villa 24. News 24 Albania është vëndi ku mund të ndishtni gjithë shka që përgatitet në guzhinën tona, po jo, Katerina. Po, tani, sigurisht. Ne na erdhën miqë sot, na erdhi lungëria në tryezën ton, në guzhinën ton, për të nasi këto produkte të traditës, të cilat na siguruan dhe këto tre receta fantastike. Por edhe ne kemi qenë miqë dikur, sigurisht, diku, në familjen e Zotit Kiçol Noti për treguar se si mund të jetë një mëngjes ndryshe, ka qenë gazetarja jon Nilda Kaçaçi në shoqërinë e vetpronarit të lungjërisë, por edhe të doktor Tritan Kalos, i cili jo vetëm na ka siguruar dhe na ka treguar recetën e tij të preferuar me trana. Madje receta tranas është pak a shumë e doktorit. Dhe ja dedikojmë drejt doktorit. Të cilin e përshëndesim gjithmonë dhe ndërkohë kemi marrë dhe këshillat për këtë periudhë të pandemis. Ushqimi i shëndetshëm është trana, ushqim mbar shqiptar, siç ka thënë dhe doktori, kombinuar dhe me gatime të tjera të trevave tona. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, ju lëm në shoqërinë e këtij mëngjesi, jo dhe aq të zakonshëm, të gazetares Nilda Kaçaçi, pikërisht tek punishtja lungjëria. Mirupafshim. Mirupafshim. Përshëndetje miq. Jam në një mëngjes krejt të pazakont. E kemi konsideruar si një mëngjes pune, por me masa të larta higjienike. Kemi dorashkat, maskat, edhe ca gjëra të tjera me të cilat është pajisur stafi. Kamera tani do ta zgjeroj fokusin sepse un jam me të zotin e shtëpisë, jam tek punishtja lungjëria, zoti Kiçonoti. Faleminderit zoti Kiço që na ke pritur në shtëpinë tënde. Zëmë që në respektua dhe mbritët në këtë moment bashkë me doktorin. A, pra, jemi në këtë tryez me një nga mjekët i cili është gjatë gjithë kohës duke luftuar me shëndetin. Është doktori Tritan Kalo. Zëmë. Doktor, mirë mëngjes. Mirë mëngjes e mirë mëngjes. Të jemi shumë mirë njohës që na ke kushtuar kohën tënde. Është knajsi, është profesionin im që më jep knajsi të ti shërbej të gjithë, kam 20 vjetë e bëj këtë profesion, nëse Perëndia më jep më shumë shëndet, do të vazhdoj ta bëj. Unë ta urojmë shumë. Ne jemi në një mëngjes pune, në një kohë të çmuar. Jemi në kulmin e pandemisë, kemi kaluar ndoshta pjesën, e kemi kaluar pjesën më të vështirë, doktor? Ka një gjë, ne kemi kaluar pjesën më të vështirë, jo si numër të çmuarsh, po kemi kaluar pjesën më të vështirë sepse tashmë u mësuam se si mund të sillemi ndaj një infeksioni të kësaj natyre, se si mund të ruajmë veten dhe ajo që është më e rëndësishme, i dha mundësi mjekëve, sistemit shëndetësor, që pak a pak të adaptohet dhe të marrë masat e duhura që të përballet dhe një numër edhe më të madh të smurësh. Doktor Kalo e kolegët e tij vijojnë të punojnë me ngarkesë të madhe të ekspozuar direkt ndaj virusit korona. Kalo i mirëpritur në tryezë tregon për situatën aktuale të COVID-19 dhe masat që duhet të marrim. Virusi do të jetë i pranishëm me ne. Pra ne nuk do të sidhemi në marsin e 2021-shit, si kundër jemi sidhu para marsit të 2020-s. Pra disa shprehi që nuk janë domosdoshmëri për jetën tonë sociale, fillojmë t'i harrojmë ata. Pra ne s'do i heqim maskat? Jo, e mira është mesazhi maskës është i tillë. Nuk kapse të mash maskën në një disk ku nuk ke kontakt me njerëzit. Nuk kapse të mash maskën në një ajër të pastër. Por nëse ti futesh në një dyqan që janë 5-6 vetë,
nuk ka asgjë të keq të mbash një maskë. Nëse lëviz në rrugë ku ka shumë njerëz, më e mira është të mbash një maskë. Nëse hyn një mjedis siç është spitali, e mira të mbash një maskë, sepse mund të ketë njerëz të infektuar. Nëse hyn në një klasë ku janë 30-40 vet, detyrimisht e mira është të mbash. Në transport publik, pavarësisht se do thuhet do shfrytëzohen me 70-75% kapacitetit, por përsëri do të ketë shumë njerëz. Pra, të na bëhet një zakon. Do me thënë, s'doja japim më dore njëri tjetrit, po të përshëndetemi. A mundemi të manifestem dhe një mënyrë si u përshëndetëm ne të dy? Përshëndetje. Jam e mbrojmë tash. Ja kështu. Edhe përsëri e shprehim dashurinë dhe respektin nga njëri tjetrit. Ne na bëri bashkë në këtë tryezë zoti Kiçonoti, pronari punishtes Lungjëria. Gjatë izolimit nga COVID-19, doktor Kalo ka sugjeruar në rrjetet sociale ushqime të shëndetshme. Në një koment ai shkruan: "Një recetë mbar kombëtare, 24 mars 2020, ora 21. Në këtë kohë covidiane, shkruan ai, na duhet pak optimizëm gastronomik. Ndërsa sjell në vëmendje gatime dhe pjata nga përbërës mbar shqiptar. Trana lungjëria, bukë shtëpie me miell katunarie, sujuk pikant prizreni, vaj ulliri nga berati e patosit përzier. Plur speci të kuq nga gramshi, djathë dele nga konispoli, ujë nga burimet e selitës, krip narte, si dhe duart e shkatha, shkruan ai, të një djali me përzierje genetike, Elbasani dhe Gjirokastre. Ndërsa komenti mbyllet me shënimin: "Mos t'ju lëshoj zemra, bashk kombasit e mi, ne bashk do t'ja dalim ban." Me qënë se ju jeni njës shumë i mirë, pretendoni i gatimeve të traditës edhe shies, atëherë do dhëmë në provim zotin Kiçau për të parë nëse trahanaja edhe gatimet të tjera janë shqiptare, shqiptare, shqiptare. Unë nuk dushoj nga pamja, po do t'a shqiptare. Gati, sepse në fakt neve jemi në këtë tryezë për shkak të një status, si zotin Kiçau ka ledzuar një status mbi trahanan që ju keni shkruar. Kjo është e vërtetë dhe është edhe arsyeja edhe sakrificat që ka bërë doktori bashkë me gjithë stafin e mjekësisë në këtë kohë, në këtë luftë, që nuk janë kursyer për shpërtimin e jetëve të njerëzve, të shqiptarëve. Duhet të kuptojmë këtu, domethënë që ne jemi shqiptarë. Dhe kjo është arsyeja që un doktorin e kam vlerësuar, e vlerësoj bashkë me shokët e vet, që janë heronjë të vërtetë. Heroi nuk është që të bësh pallati 1000 kate, është të shërbesh njerëzimit në arsim, në mbrojtje të që i takojnë, që momentit duhet të panderojmë edhe me këtë rast, edhe policinë e shtetit në këto 3 muaj, na ka qëndruar jashtëzakonisht afër, i kemi pasur rrugët të lira për të shpërndarë këto produktet tone që janë shumë, shumë të kërkuara. Edhe unë me këtë rast, doktorin e kam thirrur, ndoshta mund të jetë një gjë simbolike ku të marrin gjithkush shembull në këtë gjë. Domethënë, unë kam përgatitur një zarf edhe ja kam kushtuar doktorit. Mersi. Një mjohje modeste. Unë do ta lej të pa hapur. Po. Do t'ja ushej surprizë fëmijëve të mi në Kanada. Përveç produkteve që janë tona të gjitha dhe doktorit i takon se është dhe Gjirokastri dhe Elbasanli, edhe çantër që është simbolike, që mund ta çoj edhe në Kanada, ka dhe atë zarfin edhe do të jetë një shok dhe një miku im në tërë jetën sa të jem unë gjallë, edhe do mundohem që t'ja shpërblej me dhe me ana monetare dhe me anën e mirësjelljes, jo vetëm këtij doktori, por domethënë të gjithë mjekëve që unë do kontaktoj me ta, siç është edhe një mjek tjetër, Skënder Brataj, për të urgjencës shëndetare. Për të cilin, domethënë, kur e kam parë në televizion, kjo usëmur e vajti prapë, domethënë, kjo është sakrificë, të bësh të sakrificë, s'ke që do t'jesh president, t'jesh mbret, t'jesh kushtë, se t'i shep njeri pasurin kë ke. Veprat, këto janë vepra, edhe këto 3 muaj, mjekësia dhe policia kanë treguar me veprat të tyre. Unë jam mirënjohës shumë, edhe nga këta duhet të marrin shëmbëll mjekët, infermierët, të gjithë me ratë që janë, të më dhënë që të mos largojnë nga Shqipëria, po të rinë në Shqipëri të marrin shëmbëll nga këta mjekë, se neve kemi nevoj për njëri tjetrin, mos ta lëmë në dorën e tjerëve. Shqipëria është e jona, është e bukur, është aq e bukur ja si e shikoni juve këto, për ata që njerës që punojnë me djerës edhe ndërtojnë një gjithë të bukur. E kjo ditë duket se ka nisur mbarë, produktet lungjëria janë përzgjedhur për të na sjellë më pranë ushqimin bio e të punuar në mënyrë krejt artizanale. Trahanaja, me sa unë jam në djeni,
futur në mënyrën e përditshme të serve dhe kopshteve, sepse ka shumë vlerë. Të marim më të pjesë, që pregatitësh të rana dhe qumësh, ose kos, do vez, do mjel, që përmban protein, karbohidrate, pra produktet cilat janë të domosdoshme në raportin se si e ndërtojnë ushqimin për organizmin tonë. Sepse dieta përmbahet e mira është këtë raport të proporcionalizuar protein, yndyrë, karbohidrate. Dhe tranaja me atë përbërë që ka para se të pregatitet, me ndaj shtesat që shtohen, ju shumë kene djatë, kene vajë lirë e dieta, e rregullon ose e krijon këtë ekuilibër. Dhe më e rëndësishme është e absorbueshme në çdo organizëm në moshat vogla. Çka nuk ndodh në ushqime të tjera. Pra është një ushqim që ka strukturë në ndërtim, strukturë në përfitje optimale për çdo mosh. Ina Nerenza, koordinatore, është kujdesur për gatimet të cilat morën vlerësimin maksimal tonin. E detajet e servirjes në e bën më të këndshme bisedon, e cila duket se shion shumë edhe me ambientin në taracën e Zotit Noti, aty ku lulet janë të pranishme kudo. Tradita familjes është, nëse do të shpjegoj teknologjinë e pregatitjes familjare, të kumë basi tranane lejmë për një kohë të homogenizohet në ujë, që tjetë e gatshme, do të avem në zjarë duke të razuar me shumë kujdes, për në zjarë me njërë të vlua, sepse bëhet topa-topa dhe nuk arrin dhe duhet me zjarë me satarë, duke të razuar vazhdimisht sepse tranaja duke pas në peshën që të rëndë në gjithë në fundë. Dhe nuk duhet në gjithë në fundë sepse ndryshon shien, përsi shia i qumë që djegur, pasta që ndryshon shamin. Doktor Kalo zbulon për herë të parë, se është jo vetëm një infektolog nga më të mirët mjek në Shqipëri, por edhe një njohës me detaje i kulinarisë. Unë kam hobi të gatuar, në tashti në shpinë traditë tonë përveç djathit barë që ishte në brënda, vajnë në lirit, ne mama dhe baba, që e gatunit të dy një kosë i shtranan, shtinin pak, shumë pak domate, sopa, spec të kuqë, dhe mundësisht dhe pak në ato dhjamëze, kërëse cingari dhe e gjërë kasrë, ose të ashtin konë moderne nga që ne nuk gjemë do të në shqytje, marim pak su gjukë kosore që shpikan, të coptuar, dhe ajo duke skuqën me këto, jashtim sitër. Edhe bërë një për mua të qka kërë vetë. Djathi që përdorë më shumë në shpinë tonë dhe që përdorë, zë unë vazhdoj përdorë, është kërësisht djathi deles. Më shion më shumë se me djathije të anaj. Në mëra se si bëhet, për shumë të në shpi tonë, gjithmonë bukën e theknin para se të coftonë. Në thekesh buka, pastaj të coftonë, sepse tranaja po të jetë shumë e nxehtë dhe buka shumë e butë, homogenizohet dhe si një pelte. Nërsa duke qenë buka e thekur, i jetë dhe atë shien e veçantë. Dhe dëshira ishte në shpi bëshin dy loj tranash. Trana me bugruri, pra gjusë me barë, gjusë me zezë, ose trana me bukë misri, dhe e shkryve për. Po përseri buka misrit e thekur dhe e bërë të sova. Donë, si mas dëshire, se e të thonim dhe bëjmë e bugruri, kësa rama me bukë misri. Pas tranas, me të cilën s'kishim të ngopur, na vinë surprize dhe erosnicat, lungëria, shoqëruar dhe gatuar me zopë fshati. Doktor, si është shija e rosnicës? E tregojmë zbazja plati. Sepse flisni vetëm si mjek, po ju flisni edhe si një njohës shumë i mirë i gatimit. Zoti i shtëpis dhe doktor Kalo, vazhdojmë bisedën me njëri tjetrin. Unë jam shumë e kënaqur që pata mundësin të ndaj me ju këtë lloj eksperiencë shumë të bukur. Dëgjoj që flitet për valle lungjiote. Kush e di se për çfarë do vazhdojmë të flasim. Ju uroj juve një ditë këndshme dhe të mbar dhe ju sugjeroj produktet lungjëria sepse janë cilësi e garantuar, madje e provuar dhe e testuar. Faleminderit.